gjithë vet. Mirë se vini në program. Tardur është tuna. Tardur pikërisht ajo dita që pasi keni lënë më njanë aktualitetin e zhurmshëm, politikën, debatet, diskutimet, është momenti pikërisht për të shijuar rrëfimet e së shtunës që vinë vetëm në këtë program. Nëse luan, topi. Dua ta nis më një herë pa humbur kohë me personazhin e parë. Ai është një djalë nga Vlora, shumë simpatik, brun, me sy me ngjyrë edhe që bie në sy më një herë. U bë i famshëm fillimisht për publikun shqiptar nëpërmjet një reality show, më të famshmit sot për sot në Shqipëri. E kam fjalën për Big Brother, por shumë shpejt, fal stilit të tij, arriti që të shndrohet në një ndër moderatorët me ishkuj më simpatik të ekraneve në Shqipëri. Unë fakt e kam në përkra çdo ditë në transmetim live, por sot nuk vjen as pak si kolegu im edhe si moderator, por do të flas për veten e tij, për jetën e tij. Vjen Arjon Muça. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën si në program. Mirëmbrëma, shumë faleminderit. Edhe për prezantimin. E di që qen ka mosikletë të prezantosh shokët, kolegët, miqt, se sa të ftuarit e zakonshëm? Përse? Për shembull, unë doja të thosha, është kolegu pak kështu irritues, moskokçarës, i bezdishëm. Jo, nuk është vërtet asnjë nga këto që thash. Janë të gjitha shaka. Është një nga djemt më pozitiv, një nga kolegët më pozitiv që kam patur fatin ndonjëherë të punoj. Shumë faleminderit. Faleminderit. Shikoj. Besoj që kur ke dalë në Big Brother e deri më sot ke dalë me qindra mbase edhe me mira herë në ekran. Po, e vërtet. Në intervista, si moderator e tjerë, tjerë. Por shumë pak ke folur për veten ti. Po thuaj se fare. Por ama kam pas një veçori që çdo herë që më pyetjet ishin interesante, çdo herë që pyetjet ishin të mira, qëndroja i sinqert. Mm. Dhe besoj se një nga elementet më interesante, besoj se edhe publiku dhe Eduard Trokitia ishte e ngrohtë që mora në këto momente, vjen për arsye se çdo herë kam treguar të vërtetën në ekran, edhe pse mund të ishte ndoshta ndonjëherë edhe në një e vërtetë e hidhur ose në një e vërtetë e cila nuk ishte gjithmonë me plot shije. Por gjithmonë me një, domethënë, sasi të pakët, me një limit. Sot nuk besoj që elegant. Po, elegant patjetër, po nuk do na kursehesh sot. Jo, s'kam okay. Përse, sidomos jo me ty. Të ulesh. Nuk të pëlqen kulturën çfarë ka? Jo, karikat tona në përgjithësi në programin ton. E ke fjalën për Shqipëria Live? Për Shqipëria Live. Okay. Na komentojnë dhe thonë që si janë shumë komode. Ktu duket shumë komod, por më duk vetja si tek psikologu. Do që të shtrihesh apo mund ta bëjmë intervistën të shtrir? Nuk ka asnjë lloj problemi. Okej, okay, ja e bëri. Shiko. Shtriu. Ne ndjekim klipin që kemi përgatitur për ty. Arjon Muça, ky djalë simpatik u njoh për herë të parë nga publiku në Big Brother 2009. Hyn në shtëpinë e Big Brother, Arjoni! Mirëmbrëma, Arjon! Me një herë jashtë këtij produksioni ra në sy eleganca, shija për modë e trashëguar nga prindërit e ti. Pse ma linte për osi mami, edhe këtë mund të the, të lutem thuaj Arjonit të vishet bukur. Ai është emocional, kur bëhet fjalë tek pika e ti e dobët. Unë jam dhe shumë i prishtë në sa mënyrë, se të pregam shpejt. Por gjak nxehtësinë e një vlonjati nuk e shman gdot. Ti ma një kokën mua, ku ti them gjërat me qetësiun? Moderator në shumë emisione. Së fundmi i është bashkuar familjes së madhe Top Channel, ku moderon çdo ditë Shqipëria Live në krah të Erion Arusit. Se Luan Topi vendos përballë dy moderatorët. Çfarë do rrëfej Arioni? Jam një nga ata djem i cili ka qenë shumë pak herë në jetë i papërputhur. Çdo të thotë, okay. Un jam shumë familjar si parim. A ka fshehur ai diçka deri më sot? Parole, parole, parole. Të betoj. Atëre. Mund të flasë unë pa më bërë t'i pyetje, nëse ke dëshirë. Pa tjetër, me që jemi kolegë për të lejoj. Më përqeo shumë klipi, okay. Kisha vite që nuk e shia veten, sidomos në daljet e mija të para televizive, momenti e hyrjes së Bigut, nuk e kisha parë në njerë, është herë e parë që e shokë. Vërtet, po, qëfar emocioni? Shumë, po kishin kaluar shumë vite. E kuptova, ne shumë veten tonë çdo ditë në pasqyrë dhe nuk e kuptojmë sa kemi ndryshuar. Por që kanë kaluar tani më 13 vite, 12-13 vite. Je plakur pak, ha? Jam burëruar, mos më thuaj je plakur, se as kujt i pëlqen. Më dhe një goditje në përmjet këti materiali dhe goxha të fort, kur pash veten me Weden. Ishte partneria ime e parë televizive, dhe nuk e di, mund ta diskutoj pak sekonda. Patjetër. Më dha realisht më dhe një goditje shumë të bukur njëkohësisht, po dhe të dhimbshme.
se patyshim dolëm totalisht jashtë skaletës dhe mënyrës se si kishim konceptuar, po me që jemi te Ueda dhe pashë të prekur. Po ishte aty, nuk mund të mos ta komentoja. Çfarë emocionesh ndjen sot? Ueda nuk jeton më. Po ka qenë partnerja jote e parë televizive. Unë si fillim nuk e njeha ekranin. Hynë në një botë e cila ishte totalisht e re për mua. Ja te kje. Moderimi i yt i parë. Po. O zot sa i ri. Sa i vogël do thosha. Dhe sa i dobët. Ju falenderoj që keni zgjedhur të kaloni mbrëmjen e së premtes me ne këtu në televizionin e të gjithë shqiptarëve Top Channel. Faleminderit dhe për përgëzimet që po bëhen gjithmonë më të shumta. Faleminderit për dashurinë, për mbështetjen që po na jepni, duke dërguar së mësë tuaj, jo për mua, jo për Uedën, po për ata, protagonistët e vërtet të këtij show, fëmijët tanë. Asë të nuk e kisha parë në njëherë. Vërtet. Arkiva e topit bëka çudira. Shiko, buzqeshin e këtë njëtë. Dialekti është zbutur. Është përmirësuar, DC. Po, është përmirësuar. Je bërë më i bukur, thot një nga zonjat e publikut. Kam një kujtim të jashtë zakonshëm për këtë periudhë. Direkt mbas Bigut, bëra një audicion. Gjithmonë në televizion diskutohet, dhe doja të flisja realisht pa dorashka për ty. Në televizion komentohet gjithmonë që ata që janë pjesë të televizionit kanë miq, e kanë mikun e fort, kanë kontakte. Unë çdo punë që kam bërë në televizion e kam bërë me audicion. Që do thotë, edhe në Big kam shkuar me audicion dhe kam fituar, jo për t'i dhënë merita vetes, më për të treguar që ekziston dhe meritokracia ose mundësia për të bërë diçka kur e ke pasion, kur e ke ëndër. Pra s'ke njohur asnjë, thjesht ke konkuruar. Nuk një askënd, askënd nuk një. As kur shkova për të bërë pjesë e Big Brother dhe as kur shkova për të bërë pjesë e spektaklit që ti pe me Ueda El Sayed. Jam pak emocionuar, më beso sepse është një copës e jetës time që se kam komentuar ndonjëherë. Dhe ishin... Me që si kështë parë asë njerë, ja, mund të shiosh edhe pak më shumë tani. Opa, përshëndet miqë të balsa të afërmi që ka ardhur të apresin të besi. Para se t'i hyë aventurës. Gloria. I kam miqë dhe tani. Janë miqë të mi edhe sot. Do doja tani të ndelishm të një moment i rëndësishëm besoj, të dashuria. Flasim pak për dashurin? Pak. Pak ose shumë, si të duash ti natyrisht. Unë dashuroj të dashuroj. E kuptoj. Po, kjo është shumë e përgjithshme, kjo përgjigje. Kjo nuk është e përgjithshme. Unë si njeri e dua shumë ndjesinë të qenit i dashuruar. Si e kaq hermetik për të folur për të dashurën tënde, për vajzën me cilin thej që i dashuruar, sepse... Cila do t'ishte vlera e shtuar nëse do t'ishte publike? Përveç se të ushqeja 3 ditë kuriozët, po pastaj? Po s'ke qenë kështu për para, dhe më thënë... Po sepse nëmë për para nuk kam qenë 37 vjeqë. Që do të thotë? Që njeri uritet, piqet dhe kupton qëfar ka rëndësi dhe qëfar ka vlerë. Mendon të kryosh një familje? Êshtë diçka që e dëshiron? E kam dash e dua dhe shpresoj që të jetë në momentin që do të kryohet familja, pra do të martohem dhe do të jemë realisht ai buri dhe gruaja, do doja që të ishte e fundit. E ke menduar propozimin apo s'ka ardhur akoma as për ta bërë atë propozimin? Me unaz flas. Ne e dim që në media duhet bërë lajm, por nëse unë të them propozimin që kam menduar, më digje, duhet gjejmë propozim tjetër. Jo, nuk thash se cili është, po e ke menduar pra. Po tjetër që po. Që do thotë që së shpejti mundet që ta bësh këtë propozim. Sa shpejt për ty? Brenda këtij viti. Brenda këtij viti. Po besoj se po, mund të jetë brenda këtij viti. Okej. Shumë i bukur lajmi. Si e mendon familjen, një familje madhe, me shumë fëmijë? Unë mendoj një familje. Pastaj se Zoti do mbekoj me shumë fëmijë apo me një fëmijë. Mirë, çfarë dëshira është ke ti? Besoj se përdese i e djali lapsit edhe letrës. Atëre, nëse do të ishte për mua, do doja skuadër futbolli, nëse do të ishte për mua. 11 më? Sa më shumë fëmijë. Por, duke qenë real. Shalom trëmbet ajo që po dëgjon në këtë moment. Por, edhe ajo njësoj është, të njëjtin koncept ka për familjen dhe për jetën. Por nga ana tjetër, dhe në cilat kushte do rriten këta 11 fëmijë? Do të jenë gjithë titullar apo do të jenë fëmijë që njëri rritet më mirë, tjetri rritet më keq? Kështu që do doja që familja ime të ishte e përbërë nga aq anëtar sa mos të kishte askush gojë të thoshte nuk i ka rritur mirë fëmijët ose këtë fëmijë se ka edukuar mirë, shkolluar mirë dhe rritur mirë. E fundit për këtë pjesë, e kuptoj që ti do ta mbrosh dhe nuk do që ta bësh publike, më së drejtë. Ajo çfarë mendon? Domthonë si e përballon këtë pjesën e të qenit ti famshëm, ai djali që del edhe portale vendonjëherë dhe
më përpara në të kaluarën edhe për lidhjen me personazhe VIP. Nuk është xheloze? Jo, nuk është xheloze. Kur ti një shpirti ndikujt, nuk bëhesh xheloz nga dukja, do të bëhesh xhelozet nga shpirti. Dhe unë mendoj se kam një shpirt mirë. Është ai qërë me tik për të dashur në këtë djalë, sa as mua kolegës nuk ma ka prezentuar akoma, po prestanjon, gjithsesi, po prestanjon. Ti vjen nga një familje stilistësh, e dëgjuam pak edhe në klip. Goni dhe Jona Muça, prindrit e tu. Mendon që ta kanë futur sa do pak ata në gjak modën, të qenit në stil të të kuruarit të vetës tënde, apo është thjesht genetike, pra genetike dhe mendoj se është një ndërthurje, mendoj se është një ndërthurje të dyave. Unë mbaj mend që kur kemi qenë fëmijë, mamaja na vishte shumë bukur, për shkak se ajo ka qepur sikur ka qenë 14-15 vjeçë, gjyshja ime është rrobaqepse, stërgjyshja ime ka qenë rrobaqepse, stërgjyshi im bënte guna, që do thotë është gjenetike. Automatikisht kishte pak gen aty. Dhe mamaja na vishte bukur. Kur ti jesh vetëm të veshur bukur, është pothuajse e pamundur që në moment saktuar mos të vishesh bukur. Përveç se në moshën 12-16 vjeç, që kisha moshën time të rebelizmit, që vishesha me pallona të grisura, të gjëra, me kapele, dhe mamaja më thoshte rrugaç. Kështë ka bëhen të të rëgjuar një nga momentet që mbajnë mend fort edhe të ka shënjuar jetën tënde, ka qenë ikja jote nga Shqipëria. Sepse nuk ka qenë as pak e lehtë. Në fakt ta kam konfiduar ty dhe ishte një bisedë e sinqertë dhe në fakt mund ta bëjmë edhe me publikun. Po, ka qenë një nga momentet më të vështira të familjes time, jo vetëm për mua. Ishte vitin 1997, ne ishim kthyer në Shqipëri për një biznes të babait, duke qenë se ne kishim ikur 191, ishim kthyer provizorisht në Shqipëri. U bllokuam në Vlorë për shkak të trazirave që ndodhën. Dhe unë jetoja në një lagje problematike, një lagje që unë e dua shumë, sepse më ka dhënë kujtime shumë të bukura, kam pas miqë të mirë aty në Çole. Po ishte një lagje me të vërtetë shumë problematike. Dhe ta gjeje veten që flie në mes të korridorit, për shkak se në korridor s'kishte dritare, se kishte plumba që vinin gjatë natës, godisnin dhomat, godisnin mobiljet, kam qenë fëmijë kur e kam gjetur një plumbë brenda pjatës, në dollap. Dhe babai duhet të merrte një vendim. Babai te mamaja. Goni duhet të merrte një vendim edhe tha ne do ikim, tha. Ne ishim me dokumenta italiane, por nuk ikje dot, sepse portet ishin të mbyllura, kufijt ishin të mbyllur. Kështu që vendoset nga qyteti i Vlorës ti nuk largohesh dot, për shkak se ura e Mifolit e vetmja urë që aso kohë lidhte Vlorën me pjesën tjetër të Shqipërisë ishte e bllokuar dhe mund të grabisnin, mund të vitnin. Ne mori një vendim drastik të fort, po drastik, të largohej bashkë me ne me një anije peshkimi, së bashku me disa miqtë të tij. Të bler posaçërisht për këtë udhtim, një anija më që s'ishte e menduar për aq shumë. Sa veta ishit? E mbajnë mend atë udhëtim? E mbajnë mend pothuajse çdo moment atë udhëtim. Ishim mbi 100 veta. Do të të tregoj një element që kurrë nuk e kam diskutuar dhe është një nga momentet që tregon se sa i pafajshëm është fëmia dhe se sa pak e kupton se në çfarë vështirësie është. Na thot babai, mblidhni gjërat tuaja më të rëndësishme se do ikim në një udhëtim shumë të bukur. Dhe e fedi të qash. Bëj gati një çantë dhe mbush plot me lodra. Nuk mora roba. Sa ato ishin më të rëndësishme? Ato ishin të rëndësishme për mua. Dhe babi më thotë, po këto nuk na duhen robat, nuk na duhen lodrat. I mbajnë ato lodrat? Çfarë, për shumë, na thuaj? Ndjesë se s'është e imja si gjë, po ndodhë. Si do mësë kur... Kanë qenë një makine zezë, kanë qenë disa robot. Lodrat që luajnë djemët në moshën 11 vjeçare, ishin të gjitha ato personazhet Batman, Supermani, të cilët babi më kishte bler dhe unë ato që e gjërat më të rëndësishme. I morë dot ato nanie? Jo. Jo. Besoj e vuajte si fëmijë që ishe vuajte. Patjetër, po Golin kishte gjithmonë kapacitetin që të arrinte të më shpjegonte mirë gjërat. Do t'i marrim një moment të dytë, tha. Do marrim këto gjërat e tjera që na duhen më shumë. Dhe për të rikthyer tek momenti, i shkojmë në këtë varkë, ne na i prezantoi si një udhëtim shumë të bukur. Dhe në fakt ashtu ndodhi ato, le të themi 2-3 orët e para, për shkak se deti ishte i qetë, ishte pasdite, dielli po perëndonte. Edhe dukej vërtet si një moment magjik dhe madje si fëmijë që isha, po dëgjoja të rriturit që diskutonin me njëri tjetrin, pse kshu është ikësh me gomon? Po diskutonin të rriturit. Po s'qen kërkan në një vështirësi e madhe. Po ky moment magjik
zjati ndoshta 2 orë. Një det i tmerrshëm, një errësirë e frikshme. U bën atë. Keni dëgjuar besoj kur thuhet 7 ball det, 8 ball det. Dallgët ishin aq të larta sa e mbulonin totalisht anijen në të cilën ne po tonim. Dhe nuk e di si dhe nuk e di ku ai babi im arrinte gjithmonë të na ngushëllonte. E kisha në krah. Çfarë thoshte? Më thoshte Burru Çaka mos ke frikë, më thrishte Burru Çaka, një futbollist. Nuk është gjë varkar shumë e fortë, ne jemi të fortë, nuk do na ndodh asgjë, po ne ishim të gjithë shumë të friksuar sepse një panik i jashtëzakonshëm e zuri, jo vetëm kapitenin anijes, nuk e kishte përballuar ndonjëherë atë det aq të frikshëm, sepse ne e dimë që varkat e peshkimit kur ka det nuk dalin në det, sepse është e rrezikshme. Gra që bërtisnin, fëmijë që qanin, fëmijë të cilët nuk po kuptonin çfarë po ndodhte, dhe ky udhtim nuk zgjati pak. Ne kemi qëndruar në det për thuajse 6 orë. Mbas edhe më shumë. Ashtu edhe më shumë. Dhe na kanë kaluar sipër 2 avion, avion ushtarak italian, të cilët ndoshta donin të shihnin ishim trafikant apo ishim emigrant. Dhe mbaj mend një moment babi që më ka ngritur në krah me një bluzë të bardhë. Më falni se s'dua të dukem patetik, po janë momente shumë të forta. Me një bluzë të bardhë dhe unë që bërtisja sepse dija italisht, e pieno di donne bambini. Pra është plot me gra dhe me fëmijë. Po kujt ja bërtisje këtë? Ushtarak? Po aq dinim, mendonim se avionit do na dëgjonte. Aha, pra avionit, në kuptimin që ata që ishin në avion do ju dëgjonin. Po. Dhe ky udhtim i frikshëm, po që për mua janë fragmente në të kujtimin tim edhe pse të forta, pa pritur duk sikur të përfundonte për keq. Ato 8 ball det, po duke shihën sikur anijen do ta merrnin me vete. Sepse shumë filluan të bërtisnin, ta fikim anijen që të paktën mos të rrezikojmë të mbytemi. Ti e kuptoje se duke qenë aq i vogël ti e kuptoje që po rrezikonit jetën? Kisha frikë. Patjetër që kisha frikë, por që jo, nuk e kuptoja. Dhe shqyr dhe prapë mendoj që babai im ka pas një ndikim shumë të madh, vetëm në jetën time, po edhe në jetën e asaj anije. Babai bërtiste mos e fikni anijen sepse është vrastare. Sepse e njinte detin, e dinte që një anije e fikur pa motor që shtym përpara mund të rrezikonte të mbytej. Por ja ku është goni me dy fëmijët e ti. Ja dolët. Ja dolën sepse e njëjta anije dhe ky është element që është vërtet shumë i frikshëm. Unë sa herë që e kujtoj them që kam qenë me fat. Një anije e madhe sa një qytet që quhej Sibilia, anije e famshme që bëri atë gestin makabr që mbyti një anije plot me shqiptar. Ke fjalën për tragjedinë e Otrantos. Eksakt. Ne ishim një ditë më përpara. Një ditë përpara Otrantos. Ata na kanë shpëtuar. Në çfarë kuptim ata ju kanë shpëtuar? Kjo anije na shpëtoi, sepse na u vendos në krah, na mbajti detin. Erdhi një nga ushtarët e tyre në anijen tonë, zbriti me një lanç të tyre, mori anije në zotim dhe ata na çuan deri në destinacion. Po mos kishin qenë ata, ndoshta do isha këtu sot për ta treguar këtë histori. Si ka qenë jeta në Itali? Një djalë shqiptar i vogël që padyshim pastaj u bë adoleshent i ri. E thënë kështu në mënyrë të përmbledhur, nuk ka qenë e lehtë me sa di apo jo? Nuk besoj se jeta e një shqiptarit në Itali ka qenë e lehtë. Të gjithë ata që thonë ka qenë e lehtë, kanë qenë mikpritës, kanë qenë pozitiv. Në një farë forme do të mohoj pak vështirësitë që kemi kaluar, se ndoshta s'do t'i kujtoj, po në fillim na hapën dyert. Në fillim realisht na kanë hapur dyert. Ju mirë pritën. Na mirë pritën. Po për një fëmijë i cili nuk ftohej në përditëlindjet sepse ishte juaj ose nuk ftohej në për festa, nuk ftohej në për evente se ishte juaj ose i zgjatë gishti duke i thënë, "Oh, nuk i thuaj emri Arjon ose Frenci ose Jona ose Goni." Po ata shqiptarët. Është një plagë e vogël, po që
me goditje të përsëritura vëm shumë. Një lloj racizmi. Jo, ose... një lloj, ishte racizëm. Racizëm, diskriminim, një lloj. Ishte diskriminim dhe racizëm. Por që ne si familje qeshim, edhe pse sot un po çaj, po janë emocione, po ne si familje qeshim edhe gjithmonë kemi gjetur forcën për ta përballuar, të vështirën. Dhe jo vetëm që ja dolëm, po ne u bëm një nga familjet, në thonjë za, që kërjuan biznes në Itali ndër të parat në zonën tonë. Dhe filluam i dham edhe një sy tjetër shqiptarve, që këta punojnë, këta janë të zotë, këta janë të aftë, këta mund, jo vetëm që ja dalim, po kur shkojnë në krye, bën gjëra shumë të mira. Po shof pak Teteçin. Teteçin. Teteçi. Po. Okej, okay, që t'ja shpjegojmë publikut kush është Teteçi. Ne në përgjithësi, duke qenë se mami dhe babi ishin të rinj, ne kishim nofka me një tjetrin. Teteçi është motra ime, po nuk thoshte kur ishte vogël, nuk thoshte do të quhem Frenci, po thoshte quhem Teteçi. Edhe që aso kohë sa i ka ngel Teteçi, unë në telefon e kam Teteçi, goni i thot Teteçi, me përkëdheli, se kur jemi të mërzitur i themi Frenci, Muça, po në përkëdheli është Teteçi. Teteçi. Si është ky raporti me Teteçin? I besoj i veçant, ti je kujdesur për të motra vogël. Nuk ka raport më të bukur. Unë, duke qenë se prindrit e mi, se nuk do t'i tali për sërisë të si gjë, kanë qenë dy të rinjë shumë punëtor. Po fatkesish, kur ti e shumë punëtor, familja bie, letë themi, në thonjëza në një plan të dytë. Po unë, duke qenë se isha një djalë shumë, jerë zakoni shumë familjar, që i vogël, mua më qende të rja me motrën, të mbaja, ta, të përkujdesesha për të, e që janë shkollë, e që janë kurs. Dhe më thënë, e përkujdesur për pa të, tjetër, thua. Kështë një vla i mirë, po thua. Unë kam qenë një vla gjusën baba. Nuk e di nëse, nuk e di nëse dhe Teteçi me ndonë kështu, apo jo? Po pyete, nuk e di. Ta pyesim. Oke, okay, eftojmë Frenci Muçën. Dhe jo me të, e më rëma. Kështë me të, e më po ti më the mua nuk do vi. Po çfarë të të thoj? Takojmë pastaj. E ti Frenci. E i them, do shkoj tek Eriona, Eriona bën surpriza, motra mos do vish gjë me vajzën, jo, më tha mua, unë jam shumë e zën, jam pa qef, vajzën është pa qef. Pak edhe me mbesën. Ja, ta prezentojmë, kjo është Natali. Sa e bukur, sa e bukur që jemi. Është Natali Niv, dhe është mbesa ime. Edhe si kur të kemë dy, kjo do mbetet e preferuar. Është bëndi bukur këtu. Frenci, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën dhe për surprizën e bukur që keni organizuar Arionit. Besoj të pëlqeu dhe ishte surprizë. Shpresoj që nuk u dekonspiruam në ndonjë vend. Shiko, unë e Frenci pothuajse takohemi për ditë. Por çdo herë që e takoj, sidomos edhe në një ambient siç është kjo ftesë, është një emocion i shtuar, është një vlerë e shtuar dhe të falenderoj shumë. Me që tha të kishim edhe... po që stakoheshim të ditë, sepse si të kishim pa qenë. Ishim të gjithë familjarisë të mure dhe ka qenë vërtet të takuar shpesh. Ka qenë vërtet vla i mirë apo të ka bezdisur të? Ja zakonisht i mirë, ja zakonisht Eriona, nuk e di do me thënë si doja kishim bërë në qofë se nuk do ishim ka që të lidhur sa që jemi. Ka qenë pika jonë më e fort edhe këtë gjë vazhdojmë ta ushejmë edhe sot, sidomos në një kohë ku bota është bërë shumë e egër edhe ka bryla nga të gjitha anët, besoj se të kesh një vlla ose një motër është fat i madh, sepse është një mik i vërtet, qofse ti je sheh nga ky kënd vështrim. Ai shumë bukur. Ai shumë bukur. Tani me lejen tuaj do ta ndryshojmë pak sa atmosferën. Çfarë do bëni? U të rëmbarjoni, prit. Ne do të vazhdojmë të intervjist, të te që kërkojnë ndihmën të ndë, pa tjetër, që ti lidhësh syt, me okay. Syt lidhur Arionit. Me syt lidhur? Po. Po, nuk do shokosim. Mund të ullësh Natalin që të mos... Okej. Okay. Me shpres mos të trëmbet goca. Okej, okay. Ullu aty, Dajo. Ma jep dorën, Dajo, së shpirë. Asu nuk e di se qëfar të ndodhë, jo? Ma jep dorën. Mos më pyet. Okej. Okay. Ja, por i me dorën e Natalisë, mos kem frikë.
u trëmb. Jemi të terrorizuar. Arjo, mos ki frik, ke besim të kun. Ta kjo është kërcënim apo është? Jo, a ke besim të kun. Kam shumë besim të kti. Atëre, me ndonë në njerë që të bësh baba të kryosh një familje? Po, po tjetë, për ditë. Për ditë? Për ditë, po është. është diçka që e dëshiron dhe, më thërë. Po, si jo. Si imaginon për shumë dasmën të ndë? Ha, dasmën, tha se si imaginon fëmin. Dasmën, dasmën. Dasmën ti me imaginoj të thjesht, buz detit, kështu e kam pas dëshirë, ose në një kodër që shë nga deti, me familjarët më të ngushtë që kam, nuk u pëlqejnë gjërat me shumë dasmor. Më saktë nuk e dua me shumë dasmor, sepse do doja që njerëzit që të ishin në ambientin e gëzimit tim të realisht të gëzonin për mua dhe mos mereshin me mishin, me muzikën. E kuptoj. Nusja për shumë e veshur si? Më ndafsh, fustani bardh, flokët pak me onde. Moderne apo... Dhe më thëmë veshja moderne, po tua? Po... Apo kështu si... Labe. Po nuk do ishte, në fakt tani që po e mendoj, do ishte shumë interesante, po një moment po do më pëlqente ta shija me atë fustanin klasik. Po në përgjithësi atmosfera dhe vetë dasma bashkë me muzikën, tradicionale apo labe? Mix, por që muzika labe do jetë pa dyshim prezente. Në veçanti, do një... Dhe pse thua, pse ke... të rëndësishme që muzika labe tjetë prezent. Sepse brënda muzikës labe jeton një nga njerëzit që unë duam shumë, është Gjyse Fedini. Gjyshi? Gjyshi. Që këndon të? Jo, Gjyshi e shion të muzikën labe, e shion të sa që dridhej gjdoherë që e digjon të këtë muzikë, dhe kam një nga kujtimet e mija të preferuar atë Gjyshi, që kur hyja në dhomën e ti, e shia të kë dritarja që shifte jashtë dhe kishte një radio shumë të vogël, që digjon të muzikën labe dhe ishte gjatë gjithë kohës duke u dridhur, aj shumë e shion të si muzikë. E kuptoj. Mbajnë mund përshumë ndo një këngë? Këngë të Malakastrës digjon të ej. Këngë të Malakastrës? Po. Ato të përqinë edhe ty më shumë? Po, dhe mua, po, pa tjetë. Tani, po më keni veshur shoqen me veshje tradicionale dhe në sfond janë disa kërcimtarë që do kërcejnë dhe këndoj muzikën populore shqiptare. Një qofshit. Më pa në osyta që më pa në dhe ama në bërni dhe dhe më në më pa në osyta më pa ama në më në bërni dhe dhe më në e në krua kalon në një zanë dhe ama në su që mora një shanë a mano bëmi dhe rëmanë në su që mora një shanë a mano mano bëmi dhe rëmanë i më këthe u më bënë hatanë a mano bëmi dhe rëmanë ma këthe u më dy zemrat e jabë në bama a mano bani dërmane dy zemrat jabë në bama a mano a mano bani dërmane jabë në bame ma sundan a mano bani dërmane jabë në bame ma aman, aman, bani dhe rëman. Bravo, bërë këtë të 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 të. Tani ka prezentën pak grupin, një prezentën e në shpirë, shpirë dhe se cilë për jush? Muza e polifonis. Muza e polifonis. Po.
Faleminderit shumë. Kemi interpretuar dhe këtu në Top Channel te Portokallia. Në Gazmendë. Faleminderit, shumë faleminderit. Faleminderit. Ju pëlqen besoj, ju pëlqen fakti që një blonjat një lap, edhe pse shumë i ri në moshë dhe ka ikur në Itali për shumë vite, vazhdon të ketë kaq shumë nostalgji dhe dashuri për polifonin. Jo, nëna pëlqen sikur të vija ai t'ia marrë vetë një këngë. Nuk di, nuk di, nuk di, nuk di. Nuk di. Ço, ço, jo, nuk di, të betohem, jo. S'ka problem. Unë mund të, unë nëse duan mund ta kërcej. Ta këndoj, nuk di. Ti thuaj vetëm një frazë. Jo, nuk di, nuk di, nuk di. Nuk dua t'ju aprish, por ishte një mesë jo një të brigjet të dhe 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 po qenë bajamet angarat mi zgjojnë dalë këtë buzë jo një të brigjet të dhe dhe dojnë po qenë bajamet angarat mi zgjojnë e dhe Bravo! Bravo! Shumë faleminderit, e vlerësoj shumë, shumë faleminderit. Tashi, mundet edhe të afrojeni aty, ose të dëngrijeni ju të tre, si të doni, si imi dhe në fund. Hajde, shpirë. Hajde, zemra. Po, qëndroj këtu. Dhe s'ma the këtë përveç gjyshit, pse kjo pike dobet për muzikën lab? Unë jam shumë i lidhur me traditën, jam realisht... Qëfar të nga të smonë, sa po e t'gjove? Kujtime. Kujtime. Unë mendoj që forca e muzikës është pikërisht ajo që të jepë mundësin të udhëtosh në kohë dhe të ringjallë është kujtime që her pas here dhe fshihen. Dhe sidomos muzika jonë e jugut është godet në zemër. S'na këndove që s'na këndove qoftë edhe një frazë. Gjithsesi, presoj që të të ketë pëlqyer surpriza gjithsesi. Shumë, e vlerësoj shumë. Të zgjoj kujtime. Shumë, shumë kujtime të bukura. Bravo, shumë. Edhe kujtime të hidhura dhe të vështira gjithashtu. Si mund ta mbyllim bukur? Dhe më dhe mund t'ishte edhe ndonjë pjesë që edhe mund t'a kërcejmë pak, ose mund t'jetë pak më ritmike. E nga ka ndalë plakat në lëmë. Jo, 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 me plaka! Jo, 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 me plaka! Jo, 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 me plaka! O po njëra tjetërës moj duke dhe në qaj në no, qaj moj në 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 në. Ku mamin jo? Nuk ka njëri që mos arim të kapim. Mamin tim si ja ka numërin kërë shumë pak veta. U mamin e majkë shusin në kubatorë.